një paketë të re masash për sigurinë në shkollat tona të arsimit para universitar. Strukturat vendore të policisë do të identifikojnë dhe përcaktojnë brënda kësa jave perimetrin e sigurisë së çdo shkolle. Brënda këti muaj do të propozojmë një paket ndryshimesh ligjore për ashpërsimin e dënimit për të gjitha veprat penale që kryen brënda perimetrit sigurisë shkolleve punojësit e policisë shtetit, të cilët me veprimet apo me mos veprimet e tyre do të thyen besimin e të rinjve, do të përjashtohen automatikisht dhe përgjithmonë nga radhët e policisë së shtetit. Një bar, ai lokali përballë shkollës, brenda perimetrit sigurisë, tek i cili do të provohet nga policia dhe konfirmohet nga prokuroria dhe gjykata për fshirjen e veprimtari kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike, do të hiqet përfundimisht e drejta e ushtrimit të aktivitetit tregtar.